Historianët kur bëjnë parashikimin e të ardhmes bazohen në të kaluarën. Ajo është një bast i madh për të parashikuar të ardhmen dhe nganjëherë ndodhet që dhe të gabojnë, por në të shumtën e rasteve shkruajnë diçka që mbetet brezave në vazhdim. Kam derin të kem ftësuar mikun tim Altin Zaloshnja, pedagog në Eureka Community Schools, president i unionit në këtë grup shkollash dhe mësues dhënës i historisë civilizimit dhe historisë moderne amerikane. Altin, faleminderit që pranove ftesën të vish në podcastin tonë që zhvillohet jo në formë interviste, po në formë bashkëbisedimi. Faleminderit për ftesën në të vinë dhe urime për këtë iniciativë që keni marrë dhe gjithë mirat në këtë rrugë. Altin, duke parë zhvillimet historike të diasporës në 100 vitet që kemi kaluar, që nga shqiptarët e parë dhe që nga formimi i organizatave të para shqiptare, cili është kënd vështrimi jot? Ndodhet diaspora aty ku duhet? Është diaspora në një ullkryq që duhet të riformatohet? Na jepni atë drejtien tënde, si mendon? Okej, do ta filloj pak nga ajo që thënë fillim, që historianët janë në biznesin e parashikimit të historisë, ose në mënyrën se si ata e tregojnë atë, se si e ravizojnë atë. Është një shprehje Mark Twainit që ka thënë: historia mbase nuk përsëritet, po patjetër që shkon me rimon. Çdo të thotë kjo? Duke i parë ngjarjet të cilat kanë ndodhur në të kaluarën, atëherë ne mund të jemi në gjendje që tu parafrohemi atyre, të kemi një ide se si do shkojnë në të ardhmen. Është ajo që thuhet historia e rrethit ciklik, që e përshkruan Shën Agustini, që domethënë ngjarjet pak a shumë ngjajnë me njëra tjetrën dhe fillojnë. Dhe po ta shikojmë në historinë e botës. Për shembull, mund të themi që për shembull Roma në kohën e ndarjes së dy koreve para Jezusit edhe mbas tij, është e ngjashme me Shtetet Bashkuara sotme. Bile shumë nga institucionet që u morën atje, që ishin në Rom, u morën nga Shtetet Bashkuara, Senati dhe forma e qeverisjes, ata kishin konsullt, ne kemi president, kështu në farë mënyre historia mund të shërbej si mjet për të njohur të ardhmen. Qoftë edhe nga ana ekonomike, për të parë për shembull se si lëviz stock market ose gjërat e tjera. Ne e dimë që ka cikle, një shkon lart dhe një shkon poshtë. Kjo për sa e përket idesë që ne duhet kemi për historinë. Tani kur vim ke diaspora shqiptare. Diaspora shqiptare në Shtetet Bashkuara, por edhe në gjithë botën, por Shtetet Bashkuara sidomos, ka ardhur këtu në disa faza, njihen rreth 4 ardhje të mëdha, si mund të themi. Fillimisht kanë qenë ata të cilët kanë ardhur nga Ellis Island, pra nga New Yorku, por shqiptarë që kryesisht u vendosën në Boston, në këto shtetet asaj që quhet Anglia e Re, ata 6 pjesa lindore pjesa veri lindore e Shtetit Bashkuar, New England, Massachusetts, New Hampshire, Connecticut në atë kohë, edhe New York. Dhe këta ishin kryesisht njerëz të cilët shumica e tyre ishte nga jugu i Shqipërisë, rreth të tilla si Kolonja, si Korça, Gjirokastra e tjera. Pastaj është ardhja e dytë e shqiptarëve, që është ardhja e shqiptarëve që erdhën mbas luftës së dytë botërore, ata të cilës kishin luftuar në një farë mënyrë me regjimin komunist dhe mbas ndonjë ndalesë të vogël, të cilën e bën në Itali, disa edhe në Egypt, erdhën në Shtetet Bashkuara. Dhe baza e kësaj mund të themi që është Babare Xhepi, i cili në këtë shtet mblodhi njerëz duke krijuar edhe të qenë e famshme, të cila ka shërbyer për një kohë gjatë si vatër nacionalizmi dhe vatër kur cilën shqiptarët kishin gjenin një përkatësi, pavarësisht se kujt konfeksioni takonin. Dhe në vitet 70, fundi vitit 60, vitet 70 dhe vitet 80, atëherë është ardhja e tretë e shqiptarëve, kryesisht shqiptarë vëllezërit tanë nga Jugosllavia, sidomos vëllezërit tanë nga tokat shqiptare nën Malzi, që janë nga komunitetet jashtëzakonisht forta dhe shumë nderuara në këtë shtet. Në gjithë të bashkuara, por në këtë shtet. Dhe që i kanë dhënë, megjithmonë mund të themi, i kanë dhënë një frymë shumë pozitive dhe shumë patriotike gjithë komunitetit që ne jemi. Dhe në fund fare janë shqiptarët cilët kanë ardhur mbas rënies komunizmit në Shqipëri, jemi edhe ne të dy nga kjo mënyrë, nga ky rrugtim, të cilët erdhën këtu mbas për të kërkuar një jetë më të mirë, për të shfrytzuar mundësitë që ky vend jep dhe për të shkuar gjithmonë përpara, për të realizuar ëndrrën e tyre amerikane,
disa me mjet, disa në ëndra amerikane sipas atyre duhet realizohen në fushën financiare, dhe disa tjerë për të arritur ëndrën amerikane në fusha tjera, në studime, në shkencë, në akademi dhe tjerat. Kështu që këto janë katër ardhje të mëdha. Tani, diaspora shqiptare ka patur fatin që për një kohë gjatë, sidomos fillimet e saj, ka pasur njerëz të jashtëzakonshëm, të tillë si dy gjigantët cilët ishin, do thoja që ishin Faj Konica dhe Fanoli. Të dy karakteret ndryshme, por të dy gjeni në llojin e vet. Konica për shembull është një nga njerëzit më të jashtëzakonshëm që mund shihet kudo. Një njohës i thellë dhe kuptues i thellë, sidomos i çështjes kombëtare shqiptare. Dhe gazeta Albania, që ishte në Belgjik atë, që ishte në Bruksel, ai e solli atë përvojë, e solli këtu në Amerikë. Gërnjar nga karakteri, njëri që nuk knaqe kollaj, nuk e fusje dot në rresht, por shumë brillant nga mendja. Nga ana tjetër ishte Fanoli, ky gjenin llojin e vet. Ajo që Fanoli ka bërë për Shqipërinë, patjetër është diçka e jashtëzakonshme. Jo aq si shtetar, jo në atë revolucionin e cili si politika mund t'i vëmë pikpyetje për rrugën që ndodhi ose mënyrën se si qeverisi. Po për sa i përket themelimit të kishës autoqefale shqiptare. Librave historike që ka shkruar, librin të jashtëzakonshëm për përkthimeve të ndryshme. Kurse përkthimet janë, unë do thoja, vjershat dhe përkthimet janë patjetër pika kulmore që ai na i dha letërsisë shqiptare dhe konsolidoi në mënyrë tillë duke përkthyer kryeveprat të Shakespeare-it, të Ibsenit, Shtëpia e Kukullës. Dhe gjithashtu duke përkthyer një poemë të jashtëzakonshme, poemën e Skënderbeut të Henry Wadsworth Longfellow nga anglisht janë shqip, që përkthimi është po aq i bukur sa dhe origjinali. Pra, këta ishin njerëzit. Ka pasur njerëz të tjerë, ka pasur njëri tjetër Kos Çekrezi, i cili gjithashtu ishte i dalluar në atë kohë. Qëllimi i këtyre njerëzve në ato kohëra, domethënë në fillimet e tyre, ishin që ta ndihmonin me sa mundësi kishin atë dhe unë më Shqipërinë. Dhe mund të themi që diaspora shqiptare ka pasur në Amerikë, ka pasur një rol të jashtëzakonshëm për sa i përket ngjarjeve të mëdha në Shqipëri, shpalljes së pavarësisë, po edhe pasaj ruajtjes së tërësisë territoriale të asaj Shqipërie që doli nga konferenca e ambasadorëve në Londër. Pse? Sepse ky komunitet arriti të kuptonte se si funksiononte politika në këtë vend. Dhe u përpoq që të hidhte ura me administratën e cila ishte në fuqi. Koha e Wilson. Në atë kohë ishte president Wilson. Domethënë po flasim për vitin 1912 deri në vitin 1920, këto 8 vjet që ai ishte president. Ndërkohë në Evropë filloi ajo që quhet The Great War, lufta e madhe ose lufta e parë botërore, por mbas kësaj, zakonisht kur ndodh një luftë, fillojnë të shkruhen traktate. Në shkruan traktate mbas luftës së parë, në shkruan traktate mbas luftës së dytë. Dhe Wilsoni ishte fondamental që Shqipëria të ngelej ashtu siç ishte. A mendon se traktatet i shkruajnë elitat dhe elitat janë ato që vendosin rendin botëror? Traktatet zakonisht duke shkuar tek lufta e parë botërore. Traktatet zakonisht i shkruajnë fituesit. Domethënë i shkruajnë ata të cilët fitojnë në varësi të interesave të shteteve të tyre. Për shembull, nëse shkojmë specifikisht ke lufta e parë botërore, ke mbarimin e saj, do shikojmë që ajo perandoria Habsburg dhe perandoria austro-hungareze që ka luajtur një rol të rëndësishëm në formimin e shtetit shqiptar. Duhet ta themi. Është ajo thënia shtetit modern shqiptar. Shtetit modern shqiptar, domethënë asaj Shqipërie që doli nga konferenca e ambasadorëve, për qëllimet e veta në një farë mënyre, por edhe sepse në mënyrë genuine donte që të kishte një shtet shqiptar. Tani kuptohet që shtetet e mëdha kanë gjithmonë interesat e tyre. Pa dyshim. Por Austro-Hungaria diku fort dhe diku më pak e mbështeti krijimin e shtetit të ri shqiptar. Edhe Italia në një mas pak më të vogël, por duhet thënë që edhe Italia mbështeti. Tani këto të dyja kishin interesat kundërta me njëra tjetrën, se cila donte që dominonte Adriatikun. Por Italia kishte interesa në Vlorë, kurse Austro-Hungaria nuk donte përhapjen e Rusisë në Ballkan dhe të lakeve të Rusisë. Serbisë, lakeve të Rusisë, ata që bënin punën e pisët për Rusinë, si të themi. Kështu që mbas luftës parë botërore, Austro-Hungaria pushoi si qeni, si perandori, Austria u nda dhe Hungaria u nda.
Po që se themi një karakteristik është që unë shkruaj traktati Trianionit quhet, nga cilët Hungarisë ju mor 1/3 e popullsisë. Në historinë e Evropës ka vetëm një popull, të cilit i është marrë më tepër. Dhe ky popull është populli shqiptar. Ne na është marrë 50% e popullsisë. Sepse gjithmonë është në varësi të numrit popullsisë që kishe me numrin e popullsisë të dy shteteve. Është merret përqindja. Dhe ndoshta më shumë se sa 50% edhe 50% e tërësisë territoriale. E tërësisë, nëse shkojmë në të dy aspektet, më thënë rreth mbi 50% të tërësisë territoriale dhe 50% e popullsisë së asaj kohe ju mor Shqipërisë. Kështu që është një vendim shumë i padrejtë që është marrë. Ne jemi vetëm i kom që nga të gjitha anët kufizohemi nga vetvetja, duke filluar që nga ana Malit, shkojmë më tutje, Plava, Gucia, dalim në Novi Pazar, shkojmë poshtë deri ke Molla Kuqi që thuhet, shkojmë në Leskovc, vim poshtë në Lugin, në Preshev, në gjitha të pjesë që fatkeqësisht sot ndodhet në Serbi. Dhe duke shkuar poshtë, duke dalë një lirat Malsinë e Sharrit. Po, duke dalë një lirat në sot, po them Malsia e Sharrit, vazhdojmë poshtë, duke dalë pastaj poshtë, duke dalë në Greqi, Konica, nga e cila vjen faj Konica, Kosturi, e gjithë Janina, dhe në fund fare dalim Thesprotin, në qamërinë e sotme, e cila fatkeqësisht është jashtë kufive Shqipërisë dhe nuk mendoj se qeveritë shqiptare kanë bërë mjaft. Bile mund të them që e kanë braktisur, e kanë tradhtuar, është e turpshme ajo që ndodh. Por gjithsesi, Për t'ju kthyer pyetjes se u vajtëm shumë në histori, po historia duhet përmendur dhe nuk duhet harruar asnjëherë që ta dim se ku jemi, ta dim se nga vim. Gjithmonë diaspora shqiptare është përpjekur që të bëj diçka për ta çuar më përpara Shqipërinë. Tani kuptohet. Korifej si Fajkonica e Fanoli nuk vinë gjatë gjithë kohërave, okay? Këta janë figura emblematike, figura mijëvjeçare mund të themi, mileniale, okay? Ose edhe mund vinë një në shekull, një mënyrë ose në tjetër. Mbas asaj ishte figura babare Xhepit, cilin përmendëm. Por ajo që dhe më vonë me vëllezërit tanë që kanë ardhur që erdhën nga Malsia ose edhe një pjesë e vogël edhe nga Kosova, kishin mundësinë që Jugoslavia atëhershme në një farë mënyrë mund të largohesh më lirë se sa nga Shqipëria e diktaturës, por edhe ai ishte një kalvar sepse duhet shkojnë fillim në Itali, pastaj të vije këtu, do të njofur kontributi i Drek Përvashës, i Dom Drek Përvashës, i cili Sol ka sjell me mira njerëz nga Italia këtu edhe më në fund fare u bë edhe krijuesi i kishës zonjës pajtore. Dhe pastaj jemi ne që kemi ardhur tani, në qoftë se shikojmë situatën se ku jemi sot dhe çfarë ndodh. Unë mendoj se diaspora me gjithë përpjekjet e saj nuk arrin që të reflektojë cilëtetin që ka. Domethënë, nuk duhet të jetë ky kapacitetet detuese të kësaj diaspore janë shumë më të mëdha se sa ato që duken. Po t'i marrim kudo, domethënë, kush e përfaqëson diasporën? Në çdo komb, në çdo lëvizje, në krye të këtyre lëvizjeve të mëdha gjithmonë dalin intelektualët. Okay? Kjo është by default, sepse kështu ndodh. Ata duhet të jenë ata të cilët e udhëheqin lëvizjen. Ata duhet të jenë ata të cilët japin drejtim. Jo domosdoshmërisht që ata janë njerëzit e vetëm që marrin pjesë ose që drejtojnë, por patjetër ata duhet të japin filozofinë e dur. Për sa i përket situatës ku ndodhet diaspora sot, nuk mund të mohohen punët që janë bërë, okay? Nuk mund të mohohet se për shembull pavarësia e Kosovës, një rol shumë të madh ka luajtur diaspora shqiptare. Kjo është e pamohshme, është fakt. Ne kemi një shtet të dytë shqiptar, i cili u krijua kryesisht me shtytjen e Shteteve të Bashkuara. Po pse Shtetet e Bashkuara mbështesnin këtë? Sepse ishin koshient që në këtë vend kishte një diasporë shqiptare. Dhe problemi është që kjo diasporë mos jetë ciklike, mos grumbullohet vetëm kur ka situata, kur rreth e zeza mblidhen në horizont. Po kjo diasporë duhet të jetë gjithmonë aty. Konstante, duhet udhëheqi. Dhe për më tepër kjo diasporë
duhet t'i tregoj atë dheut ton, atë dheut mëm, që nuk mund të vazhdohet më kështu. Nuk mund të vazhdohet me këto lloj sistemesh ku ka 80 vjet që ai popull gjithmonë persekutohet nga regjimet që janë atje. Në mënyrë të vazhdueshme. Ku ka e lëm regjimi kriminal komunist, i cili fatkeqësia është që të shkoj pa u ndëshkuar, po akoma ka kohë nëse duam me të vërtetë që të vendosim drejtësinë. Të paktën rregullohet sistemi. Po këto 30 ca vjet tranzicioni, çfarë po ndodh? Ne si diasporë jemi lënë më njanë. Më në fund fare u kujtuan që duhet na japin drejtën e votës. Mbas gjithë këtyre korave. Për gjitha gjërat që diaspora ka bërë. Edhe nëse marrim thjesht në konceptin e remitancave. Sa prej nesh, ne të gjithë në një farë mënyrë ose në tjetër, dikush më shumë dhe dikush më pak, mbështet familjen që ka atje ose të afërmit. A nuk duhet thënë? Lexova që për 7 muaj janë rreth $879 milion dërguar nga të afërm. Patjetër, edhe ky është sistemi i remitancave i cili duhet thënë ka qenë dikur shumë herë më i madh. Tani po ulet sepse shumica e njerëzve po vjen nga po kërkon që të bëhet diasporë. Po kërkon që të vi atje ku është diaspora. Kështu që ajo që unë shikoj dhe ajo që duhet bërë në këtë moment, mendoj që duhet bërë një formatim dhe një vendosje e njerëzve të cilët me të vërtet mund ta përfaqësojnë diasporën, që kanë kapacitetin e dur, që shikojnë larg dhe të gjitha njerëz bashkë me gjithë tjerët, ata mund të krijojnë me të vërtet një forcë dhe një lëvizje e cila me gjithmonë do t'u japë shqiptarëve vendin që meriton. A është hezitimi i njerëzve apo është hezitimi atyre që janë tani për tani, flasim në status quo aktuale, ku ekziston handikapi? Sepse flasim që duhet të jenë intelektualt janë pararoj. Ku ekziston problemi? Unë mendoj se handikapi ekziston, ka disa probleme, nuk është problemi i shumanshëm, nuk është i veçantë. Për shembull, intelektualët, qoftë ata që kanë nga Shqipëria, por sidomos ata që po formohen këtu. Këtu ka intelektual të jashtëzakonshëm shqiptar, të cilët kanë arritur që shkojnë shkollat më të mira në këtë vend. Altin, ku ekziston handikapi në çështjen e integrimit të intelektualëve në diasporë? Ka të bëjë me njerëzit që janë aktualisht në drejtim, ka të bëjë që ekziston një lloj përgjumje në pjesën e madhe të diasporës, sikur janë ftof pak. Gjitha bashkë do thosha. Ajo që duhet parë është se intelektualët nga natyra në tipa sensitiv, duhet thënë. Në një mënyrë ose në tjetër, ata mbajnë një farë distance, nëse shikojnë se nuk janë sajdisur në mënyrë tamam, si themi. Nuk i kanë trajtuar si duhet. Nuk i kanë trajtuar sepse në fund fare, shiko, ne jemi gjithmonë atë lloj ekuacioni që ka kohë dhe ka kohë e cila duhet të jetë efektive. Intelektualët janë mësuar që kohën ta shfrytëzojnë sa më mirë. Nuk ka mbledhje mbas mbledhje për të arritur diçka të vogël në një mënyrë ose në tjetër. Por problemi është edhe këtu që nga ana tjetër intelektualët gjithashtu, duke qenë se jetojnë ndërmjet dy botëve, si mund të themi, gjithë ata që mund të themi profesorët, avokatët, financierët, doktorët, e kanë ndërkohë një karrierë e cila është karrierë konsoliduar. Dhe po nga ana tjetër, gjithë ta e kanë dashurinë për atë dheu. Mungon, si me thënë, ajo forca ngjizëse, ajo që i bashkon gjithë, magneti ose the mixture, okay? Ajo që i bashkon gjithë ata e cila është në gjendje që të balancojë jetën e tyre profesionale me dëshirën për të ndihmuar atë dheu. Sepse mund të ketë nga ata intelektualë që thonë, me këtë lloj spektaklin që unë zakonisht shikoj në komunitet, pse duhet unë të përzihem dhe të jap kohën time? Kur shikojnë gjëra të cilat nuk bëjnë sens nganjëherë. Kur shikojnë aktivitete të cilat ndodhin 25 veta rreth të cilët flasin me mikrofon. Ku ti shërben kjo? Çdo të thot kjo.
çdo të thotë që bëhet një aktivitet në cilin flasin njerëz pa fund. Dhe gjithë secili tregon histori që s'ka si lloj lidhje me arsyen për cilën janë mbledhur. Një intelektual rri dhe shikon dhe thotë, a është në të vërtet ky vendi ku unë duhet të isha? Po të flas haptur dhe haptas. Do më thënë që ti vëm pikat mbi i dhe mos t'i vim vërdall çështjes. Kjo është një arsye tjetër. Që ata gjejnë atë botën e tyre të vogël, ku janë, dhe përpiqen që të jetojnë atë me rrethin e tyre, ndoshta edhe të intelektualëve të tjerë shqiptar, po kjo nuk mund bëhet nuk mund bëhet si një grup i vogël. Pra intelektual shohin gjëra jo koncize në komunitet. Mund të themi se po, shohin gjëra të cilat nganjëherë për ata nuk bëjnë sens. Mënyra se si organizohet, mënyra se si bëhet, pse ne për shkakun kërkojmë njerëz në vende të tjera ku këta njerëz janë në këto komunitet, për çdo aktivitet që bëhet, për çdo gjë, si është e mundur. Pse do më thënë nuk ekziston një bashkim i këtij kombi që në fund fare lufton për njëjtin ideal. Ne çfarë duam ne në këtë stad të jetës cilën jemi. Ne jemi i komb që kemi pasur një rrugtim të vështirë në histori. Okay? Nuk jemi as më të mirët, por nuk jemi as më të këqinjt. Okay? Jemi si në një farë mënyrë një komb i cili ka vlera, por këto vlera duhet vjen pa. Ne nganjëherë qellojmë veten tonë komb, duke mos i vënë pa vlerat tona. Shumë e drejtë. Biles duke ardhur edhe tek analiza jote e shokët që është bërë një problem në vazhdim që ne nuk zgjedhim njerëz nga këtu të jenë pjesë e konferenca e festime të ndryshme, po duam të sjellim nga matan. Kur kemi qenë ne nga këtu, që i kemi dhënë tonin lëvizje për çlirim në Kosovë, që janë më të fresta, lëvizje për ndryshimet demokratike dhe në Shqipëri, pra erdhën nga këtu. Pse ndodh kjo? Dhe intelektuali nuk do të vetë ftoj vetën tani, nuk do të thotë hajdeni merrmeni mua, shënomeni dhe mua, siç ka qenë dikur një dramë në teatrin shqiptar. Jo. Njerëzit që merren me organizimin e këtyre eventeve, ata duhet ta dinë vetë se ku janë. Ata duhet ta dinë se ku është historiani, se ku është avokati, se ku është doktori, se ku është financieri, se ku është biznesmeni, se ku është menaxheri. Kjo është ideja. Për ndryshe, do vazhdojmë dhe do sillemi vërdall dhe kualiteti ka për të qenë ai gjithmonë që do vuaj. Kualiteti. Do më thënë, ne nuk do ta paraqesim veten tonë në më të mirën tonë. Po do bëjmë një gjysmë pune, si të themi. Altin, ti thua që deri diku, nuk mund të themi deri diku, po komuniteti shqiptar në Michigan ka arritur një stad që është për t'u lakmuar në krahasim me komunitetet tjera në Amerikë. Tek community schools që ju përfaqësoni, kam dëgjuar që ekziston një program për t'u riafirmuar për ata njerëz që nuk kanë mbaruar shkollën e mesme. Mund na thoni diçka? Duke ardhur në vazhdën e, do më thënë, kjo shkon në vazhdën e riformatimit të diasporës. Ose ndihmës që mund të jepet komunitetit. Po, atje në Utica Community Schools ka një program të veçantë për ata studentë cilët për një arsye ose një tjetër nuk arrin që të mbarojnë shkollën në kohën e dur. Le të themi diçka ndodh në jetë, ose edhe nganjëherë edhe për dhënien mbas diçka e tjetër, dhe jo mbas asaj që është e rëndësishme në atë stad të jetës, që është shkolla. Utica Community Schools i jep mundësinë këtyre studentëve, ndoshta megjithëse ata mund ta kanë kaluar një moshë caktuar, këtu bëhet fjalë për njerëz që kanë kaluar moshën 20 vjeçare, që ta marrin atë që quhet diplomë e Utica Community Schools. Tani, Utica është distrikti i dytë më i madh në këtë shtet, ka rreth 27.000 studentë. Rreth afërsisht 1.500 pedagogë që janë aty në këto shkolla. Është një distrikt me disa shkolla, me ato që quhen Blue Ribbon, shkolla të njohura cilësore në gjithë Amerikën. Edhe shkolla, edhe patjetër është një nga distriktet shumë të mira që ekziston në shtetin tonë. Tani, meqense
për shkak të madhësisë, llogaritën 27.000 student, ndodh që një student ose një tjetër, në mënyrë ose në një tjetër, nuk është në gjendje që ta marrë diplomën gjatë kohës që duhet ta merrte, atëherë ekziston një program tjetër, i cili zakonisht zhvillohet, është një ndërtesë e cila quhet Walsh Community Center, është në Dodge Park and 17 Mile, dhe aty këta student mund të shkojnë dhe të vazhdojnë studimet e tyre në një kohë të përshtatshme për ta. Ose në mëngjes 2 ditë nga e marta deri martë mërkur, nga ora 9 deri në orën 1, besoj, ose 12:30, ose të martave dhe të enjteve nga ora 6 deri në orën 9:30. Pra mund ta zgjedhë në mëngjes dhe mund ta zgjedhë në darkë. Nuk është aq strikt pjesëmarrja, por duhet shkosh herët e para sa të nifesh me sistemin, me mësuesët që ke, dhe kryesisht puna jote për të marrë klasat, kreditet që duhen për të mbaruar shkollën, duhet 22 kredite për të mbaruar Utica Community Schools, mund të bëhet në mënyrë autodidakte, mund të bëhet vetë. Kështu që në qoftë se ka në komunitetin tonë njerëz cilët pavarësisht moshës, u kam parë njerëz 60 vjeç që kanë marrë diplomën, sepse ata donin që ta mbaronin këtë mision në jetë. Pavarësisht moshës, ata mund shkojnë në Wall Center, e cila është në 17 Mile në Van Dyke, dhe atje te sekretarja atje mund të tregojnë se kush është problemi që kanë, qëllimi i tyre, dhe ata do të trajtojnë atje ku duhet. Në qoftë se nuk duan ta bëjnë të duan zgjedhin në mënyra të tjera, mund të kontaktojnë mua, por unë gjithashtu mund të jap edhe numrin e telefonit, dhe ata mund me një telefonat mund ta zgjidhin të problem. Mendoj që mund të ketë shumë njerëz në komunitetin ton, të cilët duan që të arrijnë këto. Organizimet e diasporës ekzistojnë edhe në bazë të shumë shoqatave. Më the pak para intervistës që jenë në drejtimin e shoqatës Beso për diasporën. Beso të diaspora. Cili është plan programi apo qëllimi i këtij grupacioni? Po, se folëm për grupet për shoqate ndryshme që në komunitet. Nuk ishte qëllimi që thjesht unë të bëja reklam për shoqatën. Jo, drejt, po duam të informojmë. Ne jemi një grup intelektualësh, meqense përmendëm intelektualët, të cilët kemi na ka marrë thirrja e të parëve është ajo që ne duam që të bëjmë gjitha përpjekjet tona që ta energjizojmë këtë komunitet që është këtu, Shtetet Bashkuara. Duke filluar me Michiganin, që shqiptarët kenë vendin e tyre dhe që ata të jenë forcë e cila me të vërtet janë një forcë që duhet konsideruar në të gjitha mënyrat. Po përpiqemi që në këtë moment që jemi, ne kemi shpallur, deklaruam në datën 28 nëntor, e deklaruam shoqatën tonë, u bë një aktivitet në Westland, në cilën u ngrit flamurin shqiptar. Ishim edhe ne aty dhe gjithashtu fola edhe unë. Ideja jonë fillestare ose projekti fillestar cilën kemi ndërmarrë tani është që të përpiqemi që të kemi një konsullat shqiptare në Shtetet Bashkuara me funksione të plota në shtetin e Michiganit. Dhe ku qëndron ideja? Ideja qëndron se këtu në këtë komunitetin ku jemi ne jemi komuniteti i dytë në Shtetet Bashkuara. Nga përqindja mund të jemi të parët, mbas New Yorkut nga numri. Është që të kemi një konsullat me shërbim plot tu që ne vëllezërit, motrat tona, të afërmit tan, bashkëkombësit tan, mos fillojnë të shkojnë në New York ose në Washington DC për të marrë një pasaportë. Apo për të marrë edhe një certifikat. Për të marrë një certifikat. Po kjo mund ndodhi këtu në borrin ton, në Detroit. Ekzistojnë gjitha mundësitë që kjo të bëhet. I kemi bërë një kërkesë parlamentit shqiptar dhe gjitha instancave atje të cilët duhet merren me këtë punë, dhe besojmë që kjo është e mundshme, ndërkohë po mbledhim firmat e njerëzve në komunitet që kjo gjë të bëhet e mundur. Peticioni do vihet edhe online, ku njerëzit mund shkojnë dhe me një klikim mund ta bëjnë, po do jenë edhe fleta, hard copy, të cilat ata mund t'i nënshkruajnë. Kështu që kjo është puna e parë në cilën ne jemi konsoliduar që ta bëjmë, ose kemi në fokus që ta bëjmë. Ne jemi një grup intelektualësh, një bërtham për edhe 15 njerëzish aktualisht,
grupi do hapet, po tani jemi kjo bërthama. Grupi ngushtë. Grupi ngushtë, bordi, si më themi. Bordi, në drejt. tjetër, në cilën ka doktor, ka avokat, ka biznesmen, ka financier, ka profesor, ka arkitekt. Kështu që kjo është bërthama në cilën ne po e ngrem dhe shpresojmë që të bëjmë atë që duhet për të njërin e kombit ton. Njerëzit cilët janë mbledhur aty pasi lloj ego personale, e kemi lënë egon këtë dera. Qëllimi është që komuniteti shqiptar të ngrihet lart, sepse duke ngritur ky komunitet, ashtu do ngrihet edhe kombi jon. Kemi edhe njerëz cilët janë në shtete tjera, gjithashtu edhe në Kanada, në Toronto. Por qëllimi është që kjo konsullat e cila duam që të hapet në Detroit, mos jetë vetëm konsullat për Detroitin, po edhe për shtetet tjera të Midwestit, duke filluar nga Indiana, Ohio, Illinois, për Ontario në jug perëndimore, që ka qytete si Windsor edhe London, sepse edhe ata që të marrin dokumenta në vend që të shkojnë në Ottawa, ku është ambasada shqiptare, thjesht mund të kalojnë urën dhe të vinë këtu. Ose edhe për shtetet tjera të Missouri, që ka një popullsi të caktuar shqiptar, për gjithë zonën e Midwestit, ose për gjithçka tjetër që nuk kapet nga konsullata në New York ose nga ambasada në Washington DC. Nuk mund të lihet gjithë ky vend, në cilën shqiptarët janë diçka më shumë se sa 1 milion, në një mënyrë ose në tjetër, nuk mund të lihet vetëm me një konsullat vetme, e cila ndodhet 900 milë larg. Mamaja ime, që është 82 vjeç, nuk do shkojë në New York që të marrë pasaportën shqiptare. Në anë tjetër duhet bërë edhe punë me komunitetin që ky vend lejon dështësi. Okej. Padyshim. Sepse shumë njerëz marrin pasaportën amerikane dhe pastaj nuk kujtohen më që duhet të kenë pasaportën shqiptare. Në cilën humbin dhe drejtën e votës. Drejtën e votës. 20.000 njerëz diçka e tillë votuar nga Shtetet e Bashkuara në Shqipëri. Ne nuk jemi 20.000, jemi shumë më tepër. Ne në këtë mënyrë mund mbasim edhe fuqinë për të bërë vendimarrës atje. Sepse politika e partive atje, si kundër dihet, është që ta mbaj diasporën sa më larg. Ata nuk duan që ne ta kemi zërin ton. Po zëri jo nuk mund të jetë gjithmonë duke çuar para atje. A mendon se ka qenë formë injorimi nga qeveritë paraardhëse në Shqipëri? Absolutisht. Që nuk është hapur, se di edhe kombe që janë më pak se ne në diasporën e Michiganit, cilët kanë konsulatat, kanë organizata shtetërore, cilat kryejnë punën edhe të mbajtjes afërt kontaktit me diasporën. Shikoj të vinë, se unë duhet të jemi kujdesshëm, sepse në një farë mënyrë prap instancët atje janë ato që do bëjnë konsulatën këtu. Drejt. Ke parasysh? Po po flas për qeveritë paraardhëse. Për gjitha qeveritë, për gjitha qeveritë, përfshi edhe këtë që është tani. Aktualen, po. Por, domethënë, kujdesi im për arritjen e këtij qëllimi nuk pengon them atë që është e vërtetë. Dhe e vërtetë duhet të thonë, të gjitha qeveritë shqiptare në një farë mënyre e kanë injoruar diasporën. Okej? Shpresojmë që ato tani ta kenë kuptuar që kjo diasporë meriton më tepër se sa fjalë të mira. Meriton më tepër se sa njerëz që vinë dhe thonë hi and bye. Okej? Meriton që kjo diasporë të vihet në stadin ose të vihet në nivelin cilën i takon. Unë kam pa dhe vizita shumë politikanësh, por nuk kam parë hapa konkret. Sepse pastaj bëhet i njëjti pazar, sikundër është edhe në ABD fatkeqësisht, okay? Unë jam me ata, ti je me këta, ndërkohë ne duhet jemi me veten. Okay? As me ata, as me këta, po me veten tonë. Pra dinjiteti shqiptar. Dinjiteti shqiptar dhe dinjiteti diasporës. Dhe hapësia e kësaj diaspore që të shikoj larg, që mos bëhet thjesht duar trokitse e emisarëve, po të ketë gojën e vet, ketë zërin e vet. Nëse, gjithsesi, ne po flasim për realitetin që kemi këtu. Realiteti që është është që ne duam të energjizojmë diasporën duke bërë projekte edukative, duke bërë projekte ndofta për ndihmuese për njerëz të cilët kanë nevojë për ndihmë në një mënyrë ose në tjetër, dhe ta çojmë më përpara agjendën tonë kombëtare. Kjo është ideja. Si mendon në organizimin e një samiti të diasporës Amerikës jashtë Shqipërisë? Flasim diasporë.
Mendoj se Si do t'ishte? patjetër që do ta mbështesja, do ta mbështesnim si grup, sepse mendoj që duhet bërë në një mënyrë ose në tjetër. Është ajo ideja e kongresit kombëtar. Hebrejt e kanë përdorur dikur, e ka përdorur Mandela, kongresi kombëtar pan-afrikan që quhej. Patjetër që duhet bërë, por duhen shikojnë tamam se kanë kapacitetet. Edhe një herë duhet ta përmend këtë. Njerëzit të cilët kanë kapacitet, ata duhet drejtojnë. Kjo është kudo në çdo shoqëri, në gjitha kohrat. Sepse në fundit janë ata që çojnë përpara vizionin, e cila një shoqëri ose një grupim ose një kom ka. Në qoftë se nuk do ishte Rilindja shqiptare, nuk do ishte komi shqiptar. Qoftë se nuk do ishte Abdyl Frashëri, nuk do ishte fjalori shqiptar. Nuk do ekzistonin gjërat. Jo, Abdyli është Abdyli është i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ideatori dhe krijuesi. Është apostulli i identitetit etnik të shqiptarëve, mund të themi. Po ta shohim për vetë Skënderbeut, që është figurë kaq e madhe, luftëtari jonë i madh, dhe i gjithë Evropës në një mënyrë, apostulli i Shqipërisë etnike është Abdyl Frashëri. Ai ishte ai që me punën e tij e vizionoi. Tha që duhet bërë kështu. Samiu nga ana filozofike, që parashikoi Shqipëria ç'ishte, ç'është dhe ç'duhet bërë, dhe Bilbili i gjuhës shqipe, Naim Frashëri, me gjuhën. Gjergj Fishta, si epik i këtij kombi, si një njeri i cili i tha shqiptarëve që në betejat që ju keni bërë, okay, nga njëherë keni marrë anën që s'duhet. Ai që ngriti zërin, ajo poema në gjam dësprimit, që ngriti zërin kundër pahotja gruda do ta majnë Moskovin, pse krahët padhim shqipet shumë e thyje prej lirijet me adalun hovin, gopsia kujt malsi ka mujt mushqye, pahotja gruda do ta majnë Moskovin. Kur Shqipëria filloi të coptoi. E di çfarë thirrje është kjo? Kjo është thirrje e cila u thot shqiptarëve, po ju merren tokat. Po tokat po u merren sepse Serbia po bën marrëveshje të fshehtë. Po përpiqet që t'i marrin në hyjshmin e Rusisë. Hotja gruda do ta marrin Moskovin. Domethënë, perandoria ruse është perandoria e tretë më e madhe të gjitha kohërave. Është perandoria britanike, Mongolia, perandoria e Xhingis Khanit dhe pastaj vjen perandoria ruse. Atëre, kjo perandori ruse akoma donte territoret shqiptare, nuk i kishte mjaft territoret nga një anë ose nga ana tjetër e Uralit. Prandaj, hotja e gruda do ta marrin Moskovin. Kështu që ose figura të tjera shqiptare, të cilët rritën për shembull, nëse shkojmë ke poetët, nëse Naimi ishte lirik dhe me ambolsi i bëri ode, i thuri lavdë gjuhës shqipe, Fishta ishte epik. Kërkoi në mënyrë fliste me baladat me kërkoi në mënyrë të drejtë për drejtë, me gjuhë, nganjëherë edhe me gjuhë e cila duhet që t'i bënte ata që e dëgjonin, që ta kuptonin se ku ishte situata. Pastaj gjithë njerëzit e tjerë të cilët janë përpjekur për këtë komb. Fatkeqësisht, kombi gjithmonë ka pasur njerëz të cilët janë përpjekur, por në kakofoninë e përgjithshme, në zhurmën e përgjithshme, gjithmonë ka dalë individ të cilët nuk janë të denj për ta çuar më tutje këtë komb, ose të cilët e kanë përdorur këtë komb. Shembulli 80 vjetëve të fundit është shembulli më i mirë. Individ të cilët, gjithë ata, pa breshtim, të gjithë ata që kanë punuar thellësisht për interesat e tyre personale dhe jo për ta çuar kombin përpara. Nuk duhet ishim ku jemi sot. Absolutisht. Altin, për të kthyer prap tek diaspora. Sa aty na troketora. Okej. Ku e shet diasporën sot 5 vjet? Siç thash, historianët janë ata që duke parë të kaluarën, ti fole shumë për të kaluarën, bëj bastin e të ardhmes. Unë nuk vë bas, po mund të bëj parashikim. Flas parashikim. Mund të bëj, në qoftë se edhe parashikimi do ishte ky. Në qoftë se diaspora është në gjendje që të konsolidohet, që të ketë një vizion qartë dhe një filozofi të prekshme, që mos i bëj gjëra të shkëputura, që mos dajnë shqiptarë në 100 qeta, okay? Por dhe gjithë secili dhe të udhëhiqet nga ajo që quhet elitë intelektuale, duam apo nuk duam,
Atëherë kjo diasporë mund të bëjë gjëra shumë të mëdha. Mund të bësh gjëra shumë të mëdha për identitetin e vet tu, në marrëdhëniet që do ketë me vendimarrësin këtë vend, me gjithë administratat që mund të jenë, nuk ka rëndësi demokrate ose republikane, ne shohim në të ardhmen, sido që të jetë, dhe e fundit fare, por gjithmonë duke ruajtur identitetin ton kombëtar, duke ruajtur karakterin ton, duke qëndruar fort mbas gjërave në cilën ne jemi, dhe në fund fare duke arritur që prej këtej të jemi në gjendje që gjithashtu edhe dheu t'i japim një drejtim, t'i japim një vizion dhe mos ta lëm atje ku është. Kështu që nëse do flas për 5 vjet të ardhshme, mendoj dhe shpresoj që situata do jetë më pozitive se ç'është. Duhet të jetë më pozitive. Pra diaspora do jetë më mirë në 5 vjet të ardhshme. Diaspora mendoj që do jetë më e konsoliduar, më inkuadruar, dhe më e sqaruar. Po. Më e sqaruar, okay? Ka diferencë. Është më e sqaruar, e di më mirë se çfarë do kërkoj. A mendon se hyrjen politike shumë të rive që janë amerikanë shqiptarë, flas gjenerat e parë të amerikanë shqiptarëve, mendoj se është diçka jashtëzakonisht pozitive. Të gjithë ata që hudhin kapelen në ring dhe që janë shqiptarë, pavarësisht se në fund fare të gjithë janë shqiptarë. Edhe mendoj që përfshirja e tyre ose thjesht ideja për të futur në një garë është ide shumë pozitive. Ne duhet i përkrajmë. Duhet i përkrajmë që ata të ecin përpara dhe që ata të në një farë mënyre ta ngrenë zërin e shqiptarëve në të gjitha zyrat ose pushtetet në cilat do janë. Tani, se folim prapë për rrugtimin e vonë të kombit tonë. Po të shikojmë për dalë gjithë kombet e tjera, këtë detyrë ka mbaruar 50-60 vjet më parë. Okay? Edhe ata shikojmë një komunitet i cili edhe ai ka peshën e vet. Për shembull komuniteti Kaldean. Janë më të organizuar se ne. Ka një qendër kulturore. Ne duhet që gjitha forcat t'i bashkojmë bashkë. Komunitetet fetare, të cilat kanë një peshë shumë të madhe, duhet që të gjithë bashku të punojmë për të njëjtin qëllim. Duhet të shikojmë në të njëjtin drejtim. Bizneset shqiptare. Sa biznesmen shqiptar ka që ne akoma nuk i njohim. Që janë shumë të suksesshëm. Është një histori, po më tregonte një shok nga Cleveland dikur. Punonte për një irlandez, biznes i madh. Dhe pa pritur ndodhi diçka në sistemin e ftofjes. Dhe i tha, shko me librin librin e verdh, dhe shkojmë gjë bizneset irlandeze të cilat e rregullojnë këtë punë. Nuk pyeti 2 herë tjetër, nuk tha shko gjë më të lirin, më të parin, më të shpejtin. Jo, shko gjë biznesin irlandez. Si ka mundësi që edhe ne duhet ta bëjmë këtë? Si ka mundësi që ne pranojmë që të shkojmë ke një biznes që nuk i njohim fare, dhe nuk shkojmë ke një shqiptar që është i konsoliduar. Në mortgage, për shembull, në çfarë do lloj biznesi, në restorant ose në gjitha gjërat e tjera. Jo logjike. Kush është shpreha? Joti të ha zemrën, po nuk ta gjithë, ke parasysh. Domethënë, kushdo që të jetë dëmi, po, të lë pak. Kushdo që të jetë dhe besoj se kështu mund të filloj edhe një rrugë, edhe një ecje në cilën njerëzit fillojnë dhe të kenë më shumë besim ke njëri tjetri. Ne kemi fatin këtu që në një farë mënyrë ky komunitet është një mini Shqipëri. Kemi nga gjitha zonat. Kemi nga Korça, nga Livonia, Westlandi. Kemi nga Malësia në Rochester and Shelby Township. Kemi nga Shkodra në të njëjtën zonë. Kemi nga Vlora më pak, kemi edhe nga Tirana, që nga Lezhë, nga gjitha vendet, Elbasani. Përfaqësohemi nga çdo zonë. Përfaqësohemi nga gjithë. Dhe ne tani, ajo që na lidh, emrusi i përbashkët i këtyre njerëzve që vijnë nga zona ndryshme, është qenia shqiptar. Ne të gjithë jemi shqiptar. Ne duhet të jemi krenar që jemi shqiptar. Sepse në një farë mënyre, qenia e shqiptar është zgjedhja e Zotit për ne. Ai ka zgjedhur që ne të lindim në këtë komb. Në këtë komb që sikundër thot Fishta, i thot bukës buk dhe ujt uj.
Por ndryshe, ai do kishte zgjedhur që të jetonim në kom tjetër, mund të ishim amerikan ose amerikan, mund të ishim hungares ose gjerman ose skandinav. Na ka zgjedhur që të jemi shqiptar. Prandaj, nga do që të jemi, dhe kudo që të jemi, për sa kohë që e ndjem këtë komsi që është brenda nesh, atëherë ne duhet bëjmë gjithë përpjekjen që vllajt motrës tjetër që është gjithashtu shqiptare, ta ndihmojmë qytetin si përpara në të gjitha aspektet e jetës tyre, qoftë në shkollim, qoftë në punësim, qoftë në integrim, qoftë për çdo gjë tjetër që ata kërkojnë, qoftë në biznes. Siç thoshte dhe i malli Fanoli, mbau nën mos ki frikë se ke djemt në Amerikë. Beso tek diaspora, beso tek intelektualët. Ky është Spikizi episodi 2. Falenderojmë pedagogun Altin Zaloshnja. Ishte me të vërtet kënaqësi. Faleminderit për ftesën, edhe unë u kënaqa. Faleminderit. Faleminderit shumë.